Okej, okay, nuk e di ma ka dhën puthjen e parë të mëgjesit apo jo. Dim që i ka hipur një biciklete Dastara. Mëgjes Dastara. Mëgjes Dastara. Mëgjesi. A ideali që ka sidur në Tiran teorin e bicikletave, shumë i mirë, meritonet e të puthet. Okej, bukur shumë. A pra, prandaj tash, sepse fal ti të paktën po ndryshon filozofia, mendësia popullore që jo domosdoshmërisht duhet marr makina për shkuar nga pika A në pikën B. Aq më tepër kur pika A nga pika B ndahet nga vetëm 4 metra. Tani me dy rrotakët që Dastara do të na prezantojë sot, është mirë thot Ledioni, një frymë e re që duhet ta përqafojnë sa më shumë njerëz në kohën kur rrugët ngushtohen dhe trafiku shtohet. Apo jo. Është vërtet. Për herë të parë kam dhënë biçikletës, kam qenë vetëm 9 vjeç me një BMX që pastaj e mësoj gjithë lagja. Por pastaj bër punë për lagjen. Bër punë për gjithë lagjen. Por sot jap makinës, po jam 30. Është shumë e bukur biçikleta, apo jo Enet? Patjetër. Mirëmëngjesi, njerëz, mirëmëngjesi te çunat. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Enedi, Silidio. Jeni antarësuar dhe jeni, si thua, përdorues tregull biçikletës. Absolutisht. Por ideja është që gjithë qytetet e mëdha kanë nevojë për alternativa transporti. Një nga alternativat më ekologjike ose më miqësore ndaj mjedisit ngelet biçikleta. Ndonë që zhvillohet një qytet paralelisht me rrugët e makinave ka nevojë dhe për një frym dhe për një infrastrukturë biçikletë. Në Tirana ka qenë një qytet që i ka pas shumë në mod biçikleta, do të kan pasur përdorur te masë, kanë qenë si thua i vetmi mjet transporti dhe në atë kohë kemi pas dhe një mjedis më të shëndetshëm, ajër më të mirë dhe njerëz si thua më praktik në lëvizje. Tashmë është bërë shumë apatike dhe lëvizja, do të thonë për të lëvizur nga një pikë në një tjetër, domosdoshmërisht duhet marrësh makinën dhe nuk ka më atë liri dhe atë prakticitet të lëvizjes. Ekovolis, që është e emri bicikletës, të vjen nga bashkimi i eko dhe volis, që është një term gjysmë latinisht, fluturim ekologjik. Okay. Ndjesin që tje bicikleta është ndjesia e një lirie në lëvizje. Atëherë, mbetem një sekondë, Dastara, mbetem një pak të sikleti që ka një person i cili e bicikletës kur ecën në rrugët e Tiranës. Si personi i cili e ka provuar të ecë gjatë në rrugët e Tiranës me biçikletë, edhe erdhi këtu sot në mëngjes me biçikletë. Po të tregoj se sa vështirësi ka, rrugë të cilat të priten nga shofer, her pas here hapet një derë dhe mund të hedhi përtej, her pas here rrugët e biçikletave ose rrugët tona nuk janë aq shtruara saqë nëse me makinë kalon e ke vështirë ta kalosh me biçikletë. Pra, si do të jetë edhe të dhënit biçikletës në qytet ka vështirësitë veta. Ndaj nuk është se po duam trëmbin ata persona që duan të marrin biçikletën, por për t'i vënë dieni që ka dhe vështirësitë saj natyre. Absolutisht. Un jam me këtë, do të thonë që gjithmonë ka nevojë për i grup nismëtarësh që të hapin shtegun për tjerët. Do të thonë ata më guximtarë duhet që të marrin këtë, si thua, risk përsipër, në mënyrë që të ketë një mundësi më të madhe nesër pas nesër për t'u përdorur biçikletën. Ne mos harrojmë që deri para pak kohësh të gjitha makinat parkonin mbi trotuar dhe këmbësorët ecnin në rrugë sepse s'kishte mundësi kalimi tjetër. Tani është situata që ka zonë pedonale për këmbësorët, ka trotuar dhe ky trotuar un jam i mendimit që duhet ndarë për momentin me këtë alternativë tre lëvizje që është bicikleta. Ne duhet i hapim avash avash vendin që i takon bicikletës, pak nga zona pedonale, pak nga zona e makinave. Dhe të kemi mundësi që bicikleta të jetë një mjet transporti i përditshëm. Nuk është aq kollaj. Ne kemi gjithë këto rrugë. E vërtet që në Tiranë një nga dizavantazhet është infrastruktura e bicikletës, por ama avantazhet e tjera janë të atilla, distancat e shkurtra të lëvizjes, relievi i sheshtë i përdorimit të bicikletës, do të thonë ka shumë avantazhe që e favorizojnë bicikletën. Në gjitha vendet e tjera infrastruktura, domthon korsitë e biçikletave kanë ardhur si thua paralelisht me përqindjen e përdorusve të biçikletës. Në aktualisht në Tiranë më pak se 1% e përdorin biçikletën dhe që në momentin që ka filluar kjo fryma dhe trendi i biçikletës ka vajtur në 3%. Domthon është një përqindje shumë e ulët për tu investuar domthon qoftë në buxhete, qoftë në infrastrukturë, qoftë edhe në një kulturë apo frym biçikletë. Gjithsesi gjasat janë që ne të marrim modele shumë të mira nga vendet e tjera dhe të implementojmë qoftë pjesa e infrastrukturës, qoftë pjesa e shërbimit nëpër stacionet e ekovolis apo shërbimet e tjera që duhet ofrohen për përdorimin e biçikletës.
Mirë, ajo që më kuriozon mua është fakti se për shqiptarët thuhet se më parë se të blej një apartament, mendimi i tyre është të blej një makinë të bukur. Me këtë logjikë, sa ka qenë i pasur interesi i njerëzve për të marrë këto biçikleta dhe për të shëtitur? Kuptoj. Pjesa më e madhe e përdorusve ekovolis janë kryesisht trinj. Do të thotë një sfidë sepse makina është një trend për trinj, sidomos për moshat të reja, makina ngelet një trend për faktin që është diçka për të mburur më shumë se sa bicikleta. Dhe sfida jonë e parë kjo ka qëndë, si të zëvëndsojmë këtë trendin e makinës ose ta barazojmë me trendin e bicikletës. Në është një gjë që po funksionon shumë edhe në botë, duke e cilësuar bicikletën si një gjë fashion, diçka në modë, diçka që shkon me trindë, diçka që shkon me çiftet që dalin së bashku, për ta bërë bicikletën më shumë trend dhe për ta sjellë si thua në një diçka fashion, diçka që është interesante edhe për fotografi dhe për video dhe për Enedi, mund të na tregosh pak cilat janë masat të cilat merren për një person i cili nuk ecën sipas normave me bicikletë? Pra janë gjoba cilat po diskutohen edhe flitet se ka dhe shuma nga 10.000 lekë, ndoshta më shumë. Jo, ajo është një shumë simbolike, 100 lekë treja, 1.000 lekë tjetra, do në është një masë që ne kemi marë duke parë që gjërat përshkonin ndryshe. Do, normalisht duhet ishin shofer të makinave që të ndërgjësoheshin të parët për të respektuar lëvizjen e bicikletave, ndodhi e kundërta. Jemi duke ndërgjësuar përdorues të bicikletave për të ruajtur këmbësorët dhe kalimtarët. Kjo për faktin se shumica e këtyre kanë krijuar një situatë delikate nga parku i liçenit, pasi aty shkojnë dhe njerëzit që duan të vrapojnë dhe njerëzit që dalin për shëtitje dhe njerëzit që duan të pedalojnë. Dhe në një fëmijë, ka dhe shumë fëmijë dhe në një situatë tillë ka pasur aksidente të vogla për faktin që ajo rrugë është shumë e ngushtë për t'i marrë të tërë bashkë. Gjithsa gjehet një zgjidhje për të caktuar zonë pedonale, po zonë ndarë për pedalim, në gjithsa gjehet një zgjidhje dhe... Po si kanë qenë këto aksidente të vogla? Këto aksidente ne jemi duke monitoruar dhe kontroluar regullisht për dit, në duke dal nga liçeni dhe duke i këshiluar gjithë përdorusit, jo vetëm ekovolis, po dhe përdorus tjerë, që të ecin me kujdes, të paktën në atë zonë që fluksi i këmbësorëve është i atill që e bën të pamundur lëvizjen me bicikletë. Kemi ofruar mundësi që ato ta kenë falas 30 minutat e para, që mundësisht ta marrin bicikletën në dorë deri sa mbaron ky fluks këmbësorësh. Pastaj gjobat janë diçka që ne kemi menduar se këtu është efikase për sa kohë që nuk funksionon të ndërgjësimi me flyer apo ndërgjësimi që ju lutem merrni një bicikletën në dorë te zona pedonale, më tej pastaj mund të pedaloni qetë. Është diçka që është e parakoshme edhe për eksperiencën tonë, nuk e prisnim që do ishte ky problemi i parë, domethënë aksidentet me këmbësorëve dhe ciklistëve, sesa menduam që do ishte problem lëvizja dhe trafiku i ngjeshur i makinave në Tiranë. Do na ishte si thua shqetësimi jon kryesor, ndërkohë që nuk po është më ai shqetësimi kryesor. Megjithatë e lavdërueshme iniciativa juaj, duket që ka patur një përhapje të madhe në qytet. Janë të shumë njerëz që shkojnë, vinë aty tek stacioni 1 dhe marrin biçikleta. A do ketë në një stacion të dytë ne apo jo? Për momentin janë 3 stacione, janë 3 stacione. A janë qëngër kanë 3 stacione, ja unë po, të nuk e dija për shumë. Unë e dija që ishit përdorues tek Ovolis, po pas keni ngelur të stacioni numër 1. Po, po, tek pjesa e parku të rinia, po, më është më shumë sa aqë. Jo, është diçka që po funksionon zinxhir tashmë, në mund ta marrësh bicikletën te parku Rinia, mund ta lësh te parku i liçenit dhe jemi duke ushtrirë si thua dhe më në periferi. Ambicjet janë që të kemi një stacion kombinat, kemi një stacion afër kinostudios, okay. Do të jetë diçka që të funksionoj zinxhir dhe për punë të përditshme. Mirë, faleminderit të dyve, faleminderit Anet, faleminderit Asara. Një pjesë e realitetit në këtë qytet është edhe të pedalosh me dy rrota. Ne kemi ardhur në fund të wake up-it për ditën e sotme.